Ish kryeministri Sali Berisha është kallëzuar sërish në SPAG nga avokati i Dajet Beqiri, këtë herë për privatizimin e rafinerisë për punimit të naftës në vitin 2009. Sipas avokatit Berisha, familjarët e tij dhe një pjesë e konsiderueshme e kabinetit qeveritar kanë krijuar kushtet për një organizat kriminale, duke bashkëpunuar me biznesmenin Rezar Taçi. Dëmi që shitja e kompanisë Armoj ka shkaktuar buxhetit të shtetit për llogaritje të kap shifrën 750 milion euro. Në total Beqiri ka kallëzuar 15 ish zyrtar për fshiqëtu edhe ish presidentin Ilir Meta. Beqiri kërkon SPAK që të jetojë rolin e secilit prej zyrtarëve dhe fondacionin e drejtuar nga gruaja ish kryeministrit Liri Berisha, që avokati dyshon se është përdorur për pastrim parash.